O çuna, po jepi një herë zjarra, buri shifshana. Ec vetëm like, vetëm like. Do i fol lojës këtë ma bo Foli, Allah. foli, foli Tu lojës, marr me foli. lojën një herë. O çuna, vetëm like, vetëm like, vetëm like. Ma merr një herë i lojër. Ma merr një herë i lojër. Ro për Gëtinjën edhe për muzikun kam respekt veçantë, janë të dy çuna më pozitiv. Krejt ishin krejt ta repistat e çajën shtat ishin sa çereku këtyne ishin në rregull. Po, E, zemër, respekt, vlla. Ropt jeni bablo, ka nënë e motrë, kam respekt veçantë për kokë dy çunave. O çuna, vetëm like, vetëm like, vetëm like, vetëm like, vetëm like, vetëm like. O Arbër, po ma merri Për tre. loj, o Arbër. rop. Për E, tre bablo, para si njerëz. dhe e shivën. E jo let, o let, ke gjujtë. Në Albinë sa i kam njerëz. Njerëz, më kanë masakruar. Më kanë raf, o çuna rrife Në një. herë. fitore i kam njerëz. Ua Luma! Nën fitore i ka, ec, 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 ta pi dhe godën e funit. Në fitore i kam njerëz. Fistojmë fitore në dak. Tri loje kena. Ec bablo ka rëpt. Ec, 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 vetëm like, vetëm like, vetëm like, vetëm like si që jeni. Vetëm like, vetëm like, vetëm like, o çuna. Vetëm like, vetëm like, vetëm like. Kisha lashi qa ka bëhet që tu. O vlla, Po, kështu te like. Po ti Getinjo kam shtu te like. Se mu Po ti get, po them vetëm i fjalë. Pasha kokën e dy çunave, nuk të rrej. Te live im ke gjithë kartelat e gjithë Shqipërisë. Për kokë dy çunave nuk të rrej. Respekte. Respekte, faleminderit. Ti e din që unë i du ata. Janë të mirë, rëp, janë çuna me u dash. Edhe ata krejt dun ty, rëp, se je djalë pa blokër. I rujt Zoti ka do që shkelin. Rëp të shtëpisë i rujt Zoti tën çuna, tën kartelat që janë nëpër Europë. E dini ju që jeni këtu te live im, se e di unë për kë po flas. Ju rujt Zoti familje dhe dalçi sa më shpejt. Mos ju pafsha atje mrenë, rëp. Migën truni ku fol me çuna që i shoh mrenë. O çuna tani ta kena menin të loja, vetëm like, vetëm like. O Mon Castro, ma merr pra i loj, ma merr i loj pa blok, se kena vesh dhe bluzën e Napolit. Shkojna ve, shkojna ve loj, ka njerëz se nuk Më po rëfshi e kena pëlqejnë bluzën e as Napolit, nënë e motrës, tash vin direkt. Ka copa më vdekshin rëp. Ja bëj vetëm një herë kështu 5. E A ka i kena shok. dorez ndaj kush, a ka dorez dikush tonë? E kam i shok që e ka fiksim numrin 5. 5 sop, 5 ba blok. Vetëm like, vetëm like. Kemi as challenge, pia arab të bërë. Se futi ere treshin heq. O Alb, respekte. Kush ka dorez të unë qëto? Për në Do fund, bëjmë ne skedin nesër, pa i ka vëlla në lera atë në shto skedinën. 10 metra perde, pa s'është ai pra 10 metra. Okej, Bashtina. Dhe është njoni, duhet me i thonë 10 gram, vari ka. 25 sekondat e fundit, dorezën. E, të çuna, vetëm like, vetëm like, shumë dobët të burr. Getinjo i fort, Getinjo. Mos patëm, nuk kena challenge mo njerëz, O 25 vllai, sekonda. gjoni shtu rëp sa le kalon Getinjo në rrugë me u bë tën lagja e çdo kujt nuk i ka rëp, si pallate. Vetëm Getinjo, nuk flasim për muzikën. Hajde inshallah ve. Jena jena knot. E rëp të motra Getinjo mund këtë prish mbi 20-30 milion tek po. Si akari çunave. Getinjo është djali më pa blok rëp nga tën estrada. E, po pse s'ke bë më këngë valla? Një herë jo vëllom. Po Edhe baj pak, me këngë Getinjo në motra jena rrit me këngët e tuja pa blok. edhe pak vëllom. Ata Edhe pak Mucho kismet, ka me Dinero bo një album. pëlqejun nga gjithë këngët që ke atë Mucho Dinero në ke qia rëp. Atë e Ah, pëlqej se fort. flas zera. Ha? Thu gjëna të forta që aty. Do vinë Kosovë me datë 4 o çuna, ju që më shkoni shkon Kosovë, do vinë Kosovë, unë si kam bo as kujt keq në Kosovë. Kam sha një 3-4 veta, jam me dy kartela më vdekshin rëp që do më sjellin në Kosovë. Ual, ual. Po keni bole, hajde më rrifni. Keni me rraf ata, është një nga më kartelat e Italisë ai që do më sjellin në Kosovë. Hajde rrifeni atë edhe, po më rrafët mu, bi me rraf dhe atë. Hajde më rrifni, se me datë 5 më keni Albion, Kosovë. nali lulët, Albion, nali lulët vllot kam. Faleminderit shumë të zemër. Nali lulët se dorez kem tash. Në qoje Mucho Dinero. Po s'kam telefon tjetër, tu, se jam të shtëpia tjetër. Shumë i fortë është ky Getinjo më për në TikTok. Po Getinjo, të kam pa që nuk përzihesh edhe me njerëzit shumë, shumë mirë bën Pablo. Ja vëlla, s'kam qef. Të kam pa, të kam pa Pablo. I ditë thirra me rëp shtëpie po pa të keq. Isha me atë se emin, i thash Getinjon e kam vllajin tim, se s'di ç'a të kanë shkruajt. I thash është djalë i mirë, dhe ai tha, vlla shtine, tha, S'kam problem as me të, respekte për çunat, për Getinjën, për. Ja, se e dim, kanë tregu njerëz pastaj, po. Jo, thirra, po, jo për intriga e kështu, Pablo, i thash, e kena vlla Getinjën, o djali mirë, a kupton? Jo, more, rujt Zoti atë djalë veç që s'merrna me kozak me. Jo, po vesh, palet kanë ardhë, kanë shkrujt në i gjë kështu, për Ja, keq, se a ku s'kanë di shkru, nuk Po kanë unë, shkru. Jo, po Palca! s'kam thirra dit. Kështu, a kupton, po dha i Ma. tha, a kupton, e kena o djali mirë Getinjo, edhe ky moziku. Tani, Jo, më respekt repi për që ashtu gjithë. i ka këto gjona, Pablo. Po normal o Pavlok, normal, unë i kuptoj ato gjona i kuptoj. Në çdo vend botës, po s'pati biles, Unë gjithmonë kam thonë, kush nuk i kalon kornizat, e ka respektin tem gjithmonë. Kush i kalon kornizat, atëherë është Po normale, vëllai, kush i kalon kornizat, ajo është gjë e ditme. Atëherë tjetër temë është. Tjetër. Po, loja e tillë është. Qa bë moziku, rëp mi bët fala që ti karteri. Mirë, Ja po, ka mirë, super, Ej, po nu. rëp të motra, unë jam tip që kontrolloj çdo gjë, Pablo. Kontrolloj dhe një person që vari karin e kontrolloj. E shoh. E di, ki she detajet. I shoh detaj, e kam pa mozikun tek albumi vet, kam pa dhe shumë albume që kanë dalë në qarkullim, kanë dështu krejt, janë pikjat në YouTube. Kush nuk i blen, se kush i blen, është tjetër muhabet. Ashtu. E kam pa mozikun si ka ble, e kam pa çdo gjë, unë e di kush i blen. Ja ka shi familjen te ky album, i lumt karrierë. Ka im njerëz, po. Po, Rëp ja ka ka punu. shi motrën. Ka punu se është edhe realiteti. Ka nga e fundit u konë realiteti i hidhun i krejt shoqërisë. O bablok, realitet se rëp, kush e ka kuptu, e ka kuptu, pastaj kush është rrot kari, nuk e kupton, e kupton, rritë rrotat e karit, po kush është pjesë e ka kuptu çka ka thënë moziku. Bravo. E ne, moziku e djali mirë, jo me ju bëj qefe se jeni live, si ti, si vllai jot, jeni çuna të thjesht, respektueshëm dhe zemër mirë. Dhe kur je kështu bablok, Zoti ta bën marrë, se kot nuk jeni këtu ku jeni, bisha. Normal, mo, normal. Normal, ashtu është, fiks. S'ka asnjë Po ja gjë ka më tjetër. shirë te ky album i fundit. Sa këngë kanë nxjerrë edhe? Pes. 5 këngë kanë nxjerrë albumi. Ma gabim ka bërë që s'kan nxjerrë një 12. Po, Gabim. Sa ata ishte. ata i nxjerri. O vlla, 20 copë me shifja në YouTube e kam kontrollu para 3 ditësh. Kam hyrë, kam kontrollu. Për kokë familjes ju i kontrolloj. Kontrollova një reper tjetër që ka nxjerrë albumin. E pash dështim. Total dështim. Po dhe Jo, po secili po story Shumë repera i kam pa dështim. E kupton? E kam pa në YouTube 5 ditë 200k, 150k. Është dështim për një hit. Kurse Moziku ka nxjerr album o ti bablok, konga, si me thën, ai s'ka as i kong kot. Po konga, si me thën, më kot nga albumi, e që janë gjitha shia ropt, po me kuptim, konga më kot nga 5 kongët më koti. Është një, a kupton se janë tjerat më para. Normal. Ka marrë 1 milion. Ka marrë komente, ka marrë likes, edhe i blejnere, e bë dhe 10 milion ti me dash. E di. Ka lek moziku me e bo edhe 50 milion gjithë këngët. Po s'ke që do që ashtu të bleme, flasim real. Normal. Edhe normal. e ja kam kontrollu albumin para 3 ditëve, edhe i thash ja ka shi motrën. Jo, Isha ka me ec, çun ka ec tavolinë, mirë. po flisja për këto punët e këtyne albumeve. I thash shi moziku. Do kush ka thy rekord? Moziku. Se këto albumet shiten. Tani unë isha duke menu me bë vlog, gjë gjona dhe me i shit. 50 vloge me ja shit YouTube-it, me marr lekët. A Normal. kupton? Edhe ra muhabeti, i kësaj muhabeti dhe më ra muhabeti vllajtat. I thash unë që ka shi motrën që ka bë album dhe i ka shi motrën është vetëm moziku për momentin. Pastaj tjerë mund dalin tjerë pa funër, por për momentin që i ka shi motrën nga thy rregullore, real, jo me i Po dhe ble. e ka thy një tabu që e Ka kemi thy pak si rregullore kompleks. moziku, rregulloren e ka thy bablok, jo tabu, ka thy rregulloren me albumin e vet, për i muj ka shi motrën në pjellë me albumin e vet. Dhe unë i them këtij mozikut, ke bë gabim që s'ke nxjerr 12 këngë me atë boom të madh që ishte, se ishte sakt boom. Unë kam hy o ti vlla, ja kam gjuhë gjithë këngët me rëp shtëpie. Edhe të gjitha këngët janë qia motrën. Jo me i bë qefin se o vlla jot edhe me të mbrojt. Jo, e di o vlla, e di numrat Kush më flasin. pëlqen i këngë, nuk më pëlqen o vlla, nuk. Plasin komentet, flet dashnia njerëzve. Bablok, Moziku me këtë album ka bo gabimin më të madh. Telefoni, Se modra iPhone. dhe po Jo, se iPhone, ke, po. iPhone 16, unë jam iPhone 16, ai 17, update është. Rëfta ai fort. Jo se ke vlla ti dhe me i bë qefin. Jo, dhe jo, s'ja bëj me qefin, thonë i fort. servilizmin, a kështu, nënë e motër është reperi më i fort në tonë trojet shqiptare, bablok. Është i fort shumë. Nuk ke sha me ja hënë hakun. Po, se cili e ka aurën e vet, atë energjinë e vet. Se cili e ka fytyrën e vet edhe punën e vet. Unë i respektoj gjithë, bablok, e din gjithë reperat shqiptar. Nuk ka një reper shqiptar që mundet me thonë na ka ndronë qafë ose na ka fol. Unë muj me tronë qafë nëse Po jarkët, atë kujt se kene. Jo, unë muj me tronë qafë nëse jemi live për tjetër punë, për Po tjetër bablok, biznes. unë ju njoh juve personalisht, nuk du me ju bo rëpta servilin as asgjë. Po, Nënë e Lina. motër jeni çuna shumë të mirë. Për Jo, e kokë di, e di, familjes po për muzikë- jeni çuna që rëpt e shtëpisë, o zot, këtë i kem tën njerëzit e tën miqt e qa njoh, t'jenë si ju. Ha, Për kupton? muzikë, për Po muzikë. jeni nuk çuna ka fol, babloka valla. më vlla, rëpt e motra si kjo, as e Për keni bo muzikë kujt borxh, as nuk e kujt kemi keq. nuk e kemi problem me zgjat dorën dikujt që është i fortë. Jo, kush është i fort duhet me azgjat. Ja, i Po, fort normal, e vish. S'ka pse me ja than. Ha, duhet me i than, je i fort. Qa ishe i fort, e i fort. Shumica nuk e bojnë këtë gjë, valla. Jo. Moziku bisha, unë ti me tënë kaq. Moziku, jo se e ke vlla ti, po nënë e motër është një nga reperat që janë pesë sop, janë reperat më të forta, kupton? Tani unë çmimet se jo vetë do t'i pari, dyti, treti, katri, pesti. Po unë di të them pesë sop që janë më të fortët në tënë Ballkanit, ku ka shqiptar, një ndër to është Moziku vllai. A kupton? Faleminderit. Që ja ka shi familjen. E ka, e ka Jo, e mentorin. ka bablok. E ka. Mentorin e fortë e ka. Ai, fort. Është ti thome, si me thënë. Më falë se, pale e marri për Okej, keq. pa, ashtu. Ja, është. Si me thënë, unë jam pidh same, në TikTok unë jam më pidh i same, se ke pa në herë. A kupton, unë. Janë një 20 vene bosh, pastaj vinë shta tjerët. Jo, faleminderit vëlla për respektin tënd. Jo, bablo, kam respekt, jeni çunat më të mire, më orët e shtëpisë, kam respekt veçantë për ju. Deri në vdekje edhe në botë tjetër kam me pas respekt për ju. Po, dhama. Se në këtë botë s'bot llaf, që po. Ti e din që edhe na të respektojnë. Rëpt jeni çunat mirë, ju du pa pik interesi. Getinjo, Jo, tani njerëz, mbaron nuk ka lojën. Nuk ka nevojë me lavdu se ka na ka po, na ka taku. Jo, ju njoh personalisht unë, kam net me ju. E di unë, Getinjo i herë është Për që ato gango fare. Rëpt gjesht, janë të dy çuna, nuk bë më nona. Vlla im, Ika, të dy pa Love, fund, bro. shumë respekte, jeni pa blokar. Hajde, trujt Zoti bashkë. Ciao.